Trupi i koordinues i ushtarëve profesionistë të shkarkuar e ka ndërprer grevën e urisë. Ata gjatë mesditës i larguan tendat që për një kohë të gjatë ishin vendosur para kuvendit. Vendimi, siç thonë, vjen pas paralajmërimit se të martën do të mbahet seanca e Komisionit për Mbrojtje dhe Siguri, ku në rendin e ditës duhet të gjendet edhe nisma e tyre për ndryshimin e ligjit për shërbim në ARM. Ushtendash barame. Edhe njëherë kërkojmë që në diskutim të marim pjesë përfaqësues të ushtarëve profesionistë të shkarkuar dhe u bëjmë apel që të gjithë pjesëmarrësit në debat të mbështesin iniciativën. Me mbështetjen e këtyre ushtarëve, siç tha Andonovski, do të korrigjohet padrejtësia e bërë ndaj tyre dhe do të ndikohet në moralin dhe shpirtin ushtarak të ARM-s. Ushtarët e shkarkuar kërkuan prej shtetit që të zgjidhë statusin e tyre, sepse ata janë larguar prej punës për shkak të kufirit të moshës prej 35 deri 38 vjet. Ministria e Mbrojtjes paracakohesh njoftoi. Qeveria bashkë me Ministrinë e Mbrojtjes në vitin 2013 kanë përgatitur propozim për ndryshimet e ligjit për shërbim në armatën e Republikës së Maqedonisë. Me ndryshime të bëra ishin përfshirë ish ushtarët profesionistë të cilëve u mbaroi kontrata profesionale në ARM-n. Pas kontrollimeve të kryera nga Ministria e Mbrojtjes dhe Shtabi i Përgjithshëm i ARM-s, u konfirmua se 59 persona i plotësojnë kushtet dhe se këta 59 persona ishin punësuar në Ministrinë e Mbrojtjes. Me këto ndryshime është qartësuar se pas mbushjes së moshës prej 45 vjeçësh, ushtarët profesionistë do të vendosin marrëdhënie pune në kohë të pacaktuar pa shvallje publike, por në pajtje me përgatitjet e tyre profesionale dhe aftësitë personale. Ushtarët profesionist sot morën mbështetje edhe nga një grup gjeneralesh në pension. Ata u bën thirrje deputetëve në kuvend që ta mbështesin ligjin. Sipas tyre, ndryshimet në ligjin për shërbim në ARM nuk do të kenë pasoja fiskale për buxhetin, por do të zgjidhin fatet e njerëzve në ARM. Ova zagrizhivno osobeno, što ede. Kjo na shqetëson, veçanërisht sepse një pjesë ushtarëve sipas ligjit të marrëveshjes janë punësuar në mënyrë selektive. Ndërsa ata që nuk i kanë kaluar kontrollimet nëpër komunat e VMR-s, këtë e theksoj, sepse nuk janë bërë kontrollime nëpër institucionet e sistemit, por janë bërë kontrollime partijake, prandaj ne duam t'i mbështesim. Gjenerali në pension është të shqetësuar për gjendjen e përgjithshme në ARM. Armata në Republikën e Maqedonisë ima masovno pensionime. Kohën e fundit atje ka pensionime masive, zhvendosje masive, nga një detyrë në detyrë tjetër. Me fjalë të tjera bëhet selektim për të gjithë ata për të cilët është vlerësuar se janë të papërshtatshëm, janë në pension ose zhvendosen në detyra të tjera. Ky është një gabim strategjik. Te ne profesionalizmi nuk respektohet, thot Nikolovski, por siç theksoi ai, mbi zotëron përgatësia partijake. Sipas tij, Maqedonia gjendet në krizë të thellë politike dhe të sigurisë. Kriza, siç tha Nikolovski, është më e madhe se sa ajo e vitit 2001.